Shikues të ndruar, përshëndetje. Jeni me emisionin Spektri Egjiptian. Në këtë emision flasim për shkarkimin nga kryeministri Ramush Haradinaj të zëvendës ministrit të arsimit nga radhët e komunitetit egjiptian Mustaf Myrtaj. Do të flasim edhe për kroniken që flet për përfitimin e fondeve për komunitetin egjiptian për kundër largimit nga strategjia përbashkët me komunitetin Rom dhe Ashkalin. Pjesë këtij emisionit janë edhe hallet e banorëve egjiptian në fshatin Gramaçel të komunës së Deçanit. Me kërkesë të kryetarit të PLE-s, një herë deputet i Kuvendit Kosovës Veton Berisha, i cili përfaqëson komunitetin egjiptian në koalicionin qeverisës Haradinaj, është kërkuar shkarkimi i Mustaf Myrtës nga pozita e zëvendësministrit në Ministrinë e Arsimit. Në një shpjegim në faqen e tij në Facebook, Berisha thot se Myrta i ka bërë shkelje në shumë çështje, duke përfshirë deklaratët e tij fyese ndaj bashkëpartiakëve. Në këtë shpjegim mes të tjerash thuhet: bazuar në argumente dhe me kërkesë të të gjithë kryetarëve të degëve të PLE-s, në takim të kryesisë qendrore të mbajtur me 18 shkurt, vendimi është mbështetur me 34 vota për dhe 2 kundër që Mustaf Myrtaj të shkarkohet me arsyetimin se ka shkelur statusin, vendimet, parimet e PLE-s në 18 çështje, e ku përfshihen edhe deklaratat dhe ofendimet raciste ndaj bashkëpartiakëve, tentimi për përçarje, shantazhimi, shtytje në motivet e ulta, thot Berisha në llogarinë e tij në Facebook. Ndërsa Mustaf Myrtaj i hedh poshtë këto pretendime duke pretenduar se ka përkrahjen e pjesëtarëve të komunitetit, sepse ata i kanë zgjedhur përfaqësues të tyre. Deputeti Veton Berisha në një koment ka deklaruar sepse deri kjo ka ardhur për shkak të pozitave, çka nuk është vërtet dhe çka nuk qëndron. Deputeti Berisha përdor motive jashtëzakonisht të ulta, po të përdor parime dhe pikat e ndryshme që a shkone të racizmi, qka racizm nuk mund të ketë mbranë një komuniteti, qka është një sjellje e pakulturuar me tina, për arsye sepse mu vetë komuniteti egjiptian ka zgjedhur që une të përfaqësoj në qeverinë e Republikës Kosovës. Përqarjen e mes nesh, mu si zëvendësministër dhe deputet i Parlamentit Kosovës, ka ardhë deri te ajo kur unë kam fillu të angriz zërin për disa parullësi të cilat ben në Partinë Liberale Egjiptiane të Kosovës. Si në një kisha me potencue ku ka fillu përqarje dhe ajë nuk e ka prenuë këtë këshilë dhe kam bërë përpjekje maksimale që të arruj autoritetin e deputetit dhe të arruj autoritetin e PLE-s, kur ajë me rastin kur vozicin personal shkon për Gjermoni dhe ai bën përpjekje që në vend të asistentit tim Sali Berisha ta sill motën e gruas së tij ku natën. Dhe ja kum tërheku veten fort mirë që kjo është konflikt interesi dhe pse nuk bën. Posajna ka qenë menaxhimi i financave nga diaspora, të cilën që nga fillimi i themelimit të partisë deri tani ka menaxhuar vetë deputeti, vetë kryetari e partisë, çka nuk është logjike, sepse asnjë kryetar partisë nuk merret me menaxhimin e financave. Nuk është fjala për menaxhimin e financave të buxhetit të partisë, po menaxhimi i financave nga diaspora. Ku me kërkesën e diasporës nga Zvicra, Këshilli ditues e ka zgjedhur komisionin për menaxhimin e financave, ku kryetar ka qenë Iso Berisha, por ai prap menaxhon me këto financa. Nuk duhet fjatë për numër, po vetë me kërkesën time ka sill një raport të financëve nga jashtë për vitin 2014, 2015 dhe 4 mujt e vit 2016, ofër 80 mijëra. Këtu, asë njërë nuk ka qenë edhe në logari në organin më të lartë të PLE-s në Këshillin Drejtues. Për këtë arsye, si shkas tjetër, mund ta kisha cekë dhe përpjekja ose ndarja nga qeveria e 20.000 euro për 4 shtëpia të komunitetit egjiptian, ka 5.000 euro. 5.000 euro kemi i ndanë për komunën e Stokut, 5.000 euro komunën e Klines, komunën e Pes,
por 5.000 rëndon për komunën e Gjakos, por nuk ja destinon komunitet gjiptian. Këto 5.000 euro ja destinon kryetarit degës pedakes, Ashkalive, partise Danush Ademit, nëse mbjen në men, kryetarit degës është zoti Fadil Podrimja. Për kundërshtimit e degës e Peles në Gjakov, kjo pik, këto të tollat që nda, për komunitetin tonë egyptian, edhe a ndonë, pa u konsultu farë më rëgonët e partisë, me këshirën drejtus ose me kërësi, jonë inkotabile dhe jonë në kundërshtim me statutin e partisë dhe me regullat tjera të cilat borojnë nga statutit dhe regullat ligjore. Për këtë arsye, vetëm kjo kjekës që ka bo kjo këtu. I ndonë 5.000 euro për kundër kjesës dhe për kundër pa përqimin e degjës e Peles në Gjakov, këtu duft këshirë dritus si mastrel, më thirë këshirë dritus edhe me kërku shkarkim në kryetaris për partisë liberale egyptiane. Në nuk më i shkarkojnë nga deputetit, se deputetit shkojnë me votat qytetare, po këshirë dritus ka mund mërë masa me diskutu këtë qashti edhe me përpozu me shkarku nga Peleja. Zotë Mirta, ju gjithashtu nuk keni qenë tëftun në kuvendin e Partisë Liberale Egjiptiane, për çka dhe më herët keni qenë edhe kryesues i Këshillit Drejtues? Faleminderit, e kjo është pyetje jashtëzakonisht shumë interesante. Me njëk, deputeti parlamentar është jurist, kështu i thot vetit, edhe unë kam një përvojë si jurist, nuk kam mund bëhet shkarkimi im pa prezencën tim aty. Unë e di që i ka 8 muaj që unë, si zëvendës ministër dhe asistim Zotit Sali Berisha, nuk kemi qenë thirë në asnjë mbledhje. Dhe nuk kemi qenë ftuar edhe në këtë mbledhje ku vendi dytë përgjithshëm. Dhe nuk ka statut as ligj që e thot atë që mund të shkarkohet një njeri pa prezencën e tij, sepse u duft me qenë unë aty për mu deklaru. Për këtë arsye në gjykatë thuhet, nuk mund vendoset për pa ndëgjuar dhe palën tjetër. Ai ka vendosur pa prezencën time, nuk kam qenë i ftuar aty edhe kështu. Po çka është ajo ma shkeli statutit, ku asë nuk është diskutu që është e sistemit tim Sali Berisha dhe ka vendosë për shkarkimin ose për largimin, po më dojnë nga posti i asistentit nga posti nga pozita ose nga partia liberale egyptiane. Që është e më është diskutu edhe thëmë për kundër sajnë që ka qenë jo statutarë, se përdu me qenë unë aty mu deklaru, por që nuk është diskutu qashtje e asitim Sali Berisha aspak, dhe aty shkru në vendim që u vendosë dhe për qashtje në zotit Sali Berisha dhe të dhejre këtu shkon deputeti. Për këtë arsye, une i falendroj të gjithë antarë të Partisë Liberale Egjiptiane, të cilët me përkran gjatë gjithë kohës dhe të cilët mi përkran aktivitetet e mija, une nuk du t'jem antarë ma i Partisë Liberale Egjiptiane, por du t'jem një aktivist i denit i komunitit tim egyptian. Zëvendës Minister, në fakt, zotë Rymy, është një pytje fundit, keni marë përgjigje për i kryeministrit se cilë kanë qenë shkacet edhe pse dhije që kryetari i partisë në këtë rast? Tani, e di që është koha shkurt se për atë e këshën pas mjaftë me të atë bisedojmë, kom marë një vendim që jom shkarku nga pozitës e ministrit parë së tim. Nuk ka vendim që lëshot pa një arsytim, sepse, shemull konkret une e mandati 2 zëvëns ministrë, shkarkuat zëvëns ministrë në qovë se i shkel politikat e qeverisë Republikës Kosovës, në qovë se nuk e mështet qeverinë Kosovës, në qovë se gjinë ndo një korupcion, këtë në shkacitin, sepse nëse fillot vetëm qështite këtë kërëtarit partisë për qasht për interesa personalit ti, atë natërështë në përshojmë të ashtë edhe si qëndërën qashtja edhe situata aktuari politike e vendit edhe sa efort të qeveria Republikës Kosovës. Unë një kërkes, ankes, ju kom adresu kryeministit vendit, për esim shqyrtimin asaj në të kondën, sigurisht edhe përmes medjohën dhe delë, do t'i kërkoj shkacet e shkarkimit tim. Një ndër pika tjera cilë kisha me potencu, është silja autoritare e Zotit Veton Berisha, ku të gjitha vendimet të cilat i binte në kokë në vete, pa o konsultu fare me organet e partisë, sepse ne i dim se gjitho parti, prandej edhe partia liberale egyptiane, ka organet e veta, ka kryetarin, ka kryesyn e ka këshillin drejtues. Këshilli drejtues është organ politik ekzekutiv të cilën e përfasoj unë. Unë kam qenë i zgjedhur kryesues i këshillit drejtues. Kryetari Berisha me sillën e tij kishte furë përqarje
Ne, degë të partisë. Po së është në kryetarë të partisë. Për këtë arsye tani e kemi si të thomë një haus në PLE. Tani ka shku dega partisë liberale gjithonë një stokë komplet. Është argu dega e partisë liberale gjithonë në Gjakovë, dega në Rahovec, dega PLE-s si degë e pare formonë në Gjermoni në kryu me alternativë smajlin. Tani është duke diskutuar në degë tjera në Gjermoni dhe në Zvicër, kjo qashtë aktuale politike e PLE-s. Për këtë arsye, kisha me potencuar një fakt tjetër që është jo diskriminus, për kjo është nalume rëpsisht, ku kryetari Berisha duhet më përgjigjë lidhë me këta. Marrja 200 euro nga buxheti i Partisë Liberale Egjiptiane të Kosovës. Deputeti Bardimeta i komunitetit shqiptar i LDK-s ka qenë i smuar për një smuj dhe i ka ofruar ndihmë kolektit i deputet nga 200 euro. Deputeti i Berisha e diskuton thotë Zavens, edhe unë e kisha ofruar ndihmë 200 euro, por unë do t'i marr nga buxheti i partisë, jo nga tarat personale. Edhe pashtoj pse. Si që ndërpunë atë, ju ata japin nga bugjeti, nga tarë në tyrë personale, po ata japin ty tarë personale. Bile, qka i kom propozu, mëse qiton në mbledhë në këshirë drejtuës, që unë po të frëndim, 100 euro, unë edhe ti, edhe mëse të bojmë këtë madhe. Kjo është provë, që kanë qenë njerës të ty, është asistenti jemi dhe krejtë antarë të këshirë drejtuës, të tjo një marë dhe i merë nga bugjeti i partisë. Edhe nuk e qëtë në organin kryesor të këshirë drejtuës. Si mund titullot kjo? Hajni. Edhe nuk e bënë farët më dhe thu se nuk është kujja ja. Për këtë rasyë, këtu kanë fillu përqaret edhe une parime kom si familjarë, si ku kom kalu une për shumë dikastire qeveritare, kom pas dëshirë që aty të ljohë shemull, kom pas dëshirë që t'jap kontributin tim ashtu si është mas mirti dhe pa kurva vrejtje. Për këtë rasyë, ka arë dhe të kjo. Indërur i komunitetin egyptian nuk është në pyjtje vetëm qashtja ime si zëvëns minister. Nëse une nuk kam punu, nëse une nuk kam dhanë kontribut ashtu sa duhet, qka të ka të bëjë me zotin në nënkryetar të PLE-s zotin Astrid Çala, një pedagog, një njeri shumë i ngritë profesionalisht, ku ajtë tërheket dhe përfundon nga Partia Liberale Egyptiane. Është sekretari PLE-s zotin Fridën Lala, një ekonomist, një magjister, shumë i devotshëm, shumë i fort. Zoti Smail Zikoli, një pjestar i ushtrisë liberale të Kosovës, nga komuniteti egjiptian, i cili ka bëjë një të madhe dhe cili ka dhënë një kontribut shumë të madh për themelimin e kësaj partie, si edhe për ofrimin dhe mbështetjen që ka bëjë komuniteti tonë egjiptian. Është Suad Musolli, edhe Ramiz Gashi, edhe janë shumë e shumë tjerë dhe shumë figurat se cilët edhe tani aktualisht jënë duke shqirtuar dorëhecit e tyne nga PLE-ja, duke pa paknatësit dhe sjellët e kryetarit PLE-s, aktualisht deputet i Parlamentit të Kosovës, zotin Berisha. Për shkarkimin e Mustaf Myrtës nuk është deklaruar për media kryeministri Haradinaj. Në ndërkohë zëdhënësi qeverisë ka thënë që largimi zëvendësministrit Myrtaj është bërë me kërkesë të kryetarit të Partisë Liberale Egjiptiane dhe në të njëjtin ministri është zëvendësuar me Artan Berishën. Ndrojmë temë. Edhe pse janë larguar nga strategjia gjithëpërfshirëse me Romët dhe Ashkalinjët, komuniteti egjiptian do të jetë përfitues i fondeve. Kështu u than nga përfaqësuesit e qeverisë në një ngjarje të organizuar nga Kryeministria dhe Zyrja e Bashkimit Evropian në Kosovë. Zyrja për qeverisje të mirë pranë Kryeministrit në bashkëpunim me Zyrën e Komisionit Evropian ka organizuar seminarin me temën zotimi politikave dhe përfshirja komunitetit Rom dhe Ashkali në shoqërinë kosovare. Edhe pse komuniteti egjiptian zyrtarisht nuk është pjesë e strategjisë me këto dy komunitete, kryeministri Ramush Haradina i tha se Kosova është vendi të gjitha komuniteteve, prandaj edhe duhet të përfshihen barabart në shoqëri. Jemi të vetëdijshëm që gjendja nuk është në rregull. Pra, te Romët edhe të Ashkalit, po edhe të Egjiptasit, po i përmeni. Banimi është problem ende
një pjesë e madhe e qytetarëve rom kanë vështirësinë banim ose zgjidhjet e tyre të banimit nuk janë adekuate, nuk janë përheshme, pra janë zgjidhjet përkohshme. Edhe e dim se kjo është një temë ndihshme, duhet me u trajtu me kujdeshje më të madh. Pastaj edhe në edukim, nuk është as lehtë, as thjeshtë, se starti i ulët, qoftë banimi, qoftë mungesa punësimit, i nxit familjet që mos me i përkra fëmijë në shkollë, ose me ju kërku veç me bona i punë shpejt të shpejt, në ndihmë familjes, edhe kësisoj që rregullohet ritmi, pra shkollimi është i ndihshëm, nuk është në rregull, e kuptohet, ka zhvillime të mira, ka plot fëmijë të shkolluar, ka plot talent, ka plot ekspert të mirë prej komitetit, mirë po totali nuk është ai që duhet me qenë, e dim këtë. Është problemi edhe i trajtimit qendrëcor pastaj, edhe se mungesa e kyçës, e evidentimit, e regjistrimeve, këtë proceseve tjera, edhe si pacient von ma në pozitë ma disfavorshme, pra edhe në qendrëci duhet një kujdes i posaçëm. Por shefja zyrës së BE-s në Kosovë, Natalia Apostolova, theksoi se mbështetjen e komuniteteve është kusht i rëndësishëm për integrimin e Kosovës në BE. Kjo integrimi i komuniteteve kontribon drejt identitetit ton të përbashkët evropian, pra të jemi të bashkuar brenda diversitetit ton, me gjithat realiteti hidhur në teren, për të cilën foli kryeministri, është se antarët e komunitetit rom ashkali dhe komuniteteve tjetëra të marginalizuara vuajnë nga diskriminimi dhe varfria. Në rastin e perspektivës evropiane të Kosovës, përpjekje që duhet bërë për të mbështetur të drejtat dhe për të mbrojtur e komunitetit rom janë një moment kyç në rrugën evropiane të Kosovës. Ndërsa drejtori i zyrës për qeverisje të mirë Habit Haradinaj shpjegoi se edhe pse komuniteti egjiptian është larguar nga strategjia për bashkët, ata do të jenë të involvuar dhe do të mbështeten nga ky destinim i fondeve. Ju e patë në fjalinë, më thonë, të kryeministit që aja adresoj qështet për gjithë komunitetit, të përmend komunitetin në Rom, Ashkali, Egyptian, Goran, Turk, sepse këto komunitete janë të, se themi, janë përfshim në kushtetutin e Republikës dhe kjo kushtetuti garanton të drejtat të barabarta. Kështu që do politikë e qeveris i dedikohet gjitha komuniteteve. Vashësisht që si, dhe më thonë, është vendosë terminologjia në dokumentin aktual. Ajo shka do të them do të thot strategjia që është dedikohet komunitetit rom të Ashkali, natyrisht aktivitetet janë vendosur për të realizuar aktivitete për këto komunitete, po nuk përjashtohet do të thot komuniteti egjiptian në politika e tjera, do të thot ministritë e linjës, agjensitë e pravara kanë mandat për të punu, për gjitha komunitetet duke përfshirë edhe komunitetin egjiptian. Kërkesa për largimin e komunitetit egjiptian kishte ardhur me insistimin e deputetit Veton Berisha, ndërsa pritet të shihet se a do të mirret vendimi i qeverisë për krijimin e një dokumenti të veçantë për komunitetin egjiptian. Vazhdojmë me një temë problematore. Banorët egjiptian të fshatit Gramaçel të komunës së Deçanit po përballen me mungesë të infrastrukturës. Kryetari i komunës Bashkim Ramosaj premtoi se gjatë mandatit të tij do të ketë investime. Ndonë se jo më shumë se 100 metra nga rruga kryesore ku ka sistem të kanalizimit dhe rrug të asfaltuar, një pjesë e fshatit Gramaçel ku jeton një numri i madh i komunitetit egjiptian jetojnë me halle të shumta. Na këtu pe mas lufte, pe lon do më thonë vitet e para luftës, pe mas lufte këtajna vujmë me këtë rrugë. Vujmë me këtë rrugë si lagje familjes Adria i këtu në fshatin Gramaçel, komunës Deçanit. Tu, si pik e parë, rruga nuk është kërqësh. Oshtë e pa bome, do më thonë, e pa shtrume, kanalizim nuk ka, jashta një ujë sjellës, oshtë i qitën, do më thonë, pej gjitha fshatra, komunës Deçanit. Do më thonë, kanalizimi oshtë i shkëputën pej rrugës kryesore atje, dikun nja 50 metra, te këte në një të kjo shpia e këti një pash. Pej atjet, e tek të nani, do më thonë, në fund këtyve shpijave, kësej lagjes këtuen,
është i pasitën kanalizimi. Rruga, besën zotën, për ditë na duhet me që u thminë një, dikush për dore, dikush e ka, ki i kerë e qënë në shkollë se nuk delet në këtë rrugë. Edhe banorët të tjere të këti fshati kanë kërkesat të ngjajshme. Ata thanë që gjatë stinës së dimrit këtu bëhet edhe më keqë. Kënej janë dikun 14 shpi. Banor janë vëlloj dikun 150. Banor janë dej 160-170 banor janë në këtë lagje. Dhe më thonë dej para luftës nuk ka investu kërkush këtu? Kërkush nuk ka investu kur gjo këtu sanë heq. Para 45 vjetë i kanë prung 3-4 kamion e azalë që tu, i kanë shpënda, tashtë ju pishin edhe dhe që shë rruga, ujnët e zeza, që shë rruga. Katastrofë, të sidomos dimnit, fëmijë janë në shkollë dhe që duhet me qurë, që të djallë dhlatë të kanë, duhet me qurë fëmijë me kërë deri të shkolla, se i madhe nuk mundet me da që dhe laj vogli. Jo në artë komunja këtu, kanë këshyrë, po janë në reqin, po janë vojnë, ku gjo hisht tjetër. Kryetari komunës së Deçanit, Bashkim Ramosa, i thot se e di për këto hallet të banorve, dërsa premton se do të investohet së shpejti. Unë kam qenë i kam vizitua 2-3 herë, kanë të lashën me kanalizim të urat zeza, po ashtu e kanë një pjesë të rrugës dhe kanë një kanal që kalon edhe ujt i ujtjes, prona pujësora me nej, po besoj që dikun ka muaj qershori këti viti, në bashkëpunim me ministrin për këthim, ne kemi evidentua si vaj problematike për atë lokalitet, dhe po shpresoj që mën aktivitit do të kryhet, kanalizimi urat zeza, do të kryhet dhe asfaltimi asaj pjese, fatkërsisht një ata nuk kanë pronë të vetën që me vëzhidhën e qashtit banimit, mirë po që jemi për kujdes një pjese të në familje vjetojnë edhe në lagjën e dëshmorve në Papalaq. Ne jemi të artu dikun të ime datën njësët shkurt në bashkëpunim me ministrin për këthim, do i evidentojnë këto nevojat qytetarve, së do mos të komunitetet o pakis që jetojnë komunat e qanit, i kemi morë këto evidenca dhe po shpresojmë që në bashkëpunim e ta do i zhjithë më në aktiviti. Shukus të ndruar, kjo është të tëra për këtë emision, ju mos arroni të shkoni në emailin ton zyrtar, spektre gjipjanë 30klife.com. Dere në emisionin tjetër të radhës, mirë mbeqit.